E diell dhe burimi këngët lugjeve mi përcjell. E I fort për ngruh këj diell edhe trima në përmen mi sjell. Mi përkthell nga këj diell I kësime shndrisin sheku I në agime dhe në agani shqiptarit zjarë. Flakëru po ku ka si ti o Shqipëria ime, o fesnikja për mi gur, rjenë në këngë ligjërime, balë larta me flamur. Po ku ka si ti o Shqipëria ime, o fesnikja për mi gur, rjenë këngë ligjërime, balë larta me flamur. Luja, koltër luja. Lue. A gjollë po, këtë ja? Posh zotin a gjollë je. Gjollë jëm, mirë jëm, fajzare ko vede kejt deltashe, kejt dikum ka përcu. Hajde të kalzë i qefin. Kje vesh dhe zdi shka mës dalë në komera, po është dine I mund me televizor ja ke njësë me dalë nuve. S'është më televizor, telefon është kjo qëfar televizor. Në mësë baj gore me televizor, se të një thojnë gjithë. Jo, s'është televizor, mësë tani në telefon me 5 kamera. Jo, hej, 5 kamera, ha? Po. U e mjerë kamermona, ti paske me mi hek mi punet, ashtë. 5 kamera. Mësë tali është zoti pa kamermona, si do mësë të të kësë. Po e që të liti kameramona të kamera. Masi ku kanë pa uzë, koltër. Po është dinej mon mësë më qitë mon kamera, se rezile, koltër, jem tubo. Rezile koltër në për TikTok, Instagram, a kas nësë. Qit njësë? Po, pipitani, po ma bulizojnë djallin. Pse djallin? I thojnë, a, baba jët, I tatet, baba jët, I rshet, baba jët, u ik, kejt. Qka së të me thonë, djallin, pësa se jam intelektual, a koltër, na që të kina thonë. Gjith I kanë urejt qëtat menqërit, qëtat që kanë kontribu, diqka për shësnin tonë si punet a fjore. Njejt për kadarin, kanë thonë. Njejt kanë thonë për qësjen, njejt për adem dhe moqin, njejt kanë thonë për krejt, për gjergjfishtën, për qekujansën, për se shqiptartë që shtë edhe koltër shëzëte, edhe me Instagram jënë të u bëhe dhe bello. Pse po të? Se gjinja që atë qasë për foljen koltë. Në Instagram? Folja të në Instagram, kujto që adën për bëhen gjinja të fort edhe shëzëte, shëzëte koltër, shëzëte një për të kalëzëj. Unë e kur e shë, me lelëzën le utrimi dhe komente. Dhe komente. Komente, po thot bobe që shto komente që kanë shkru. Kur e shësoj furti, jo këto, thom ka nes për dalë një dhe heq. Se me shkru një jem që shto, a shëzët e koltër që shto... Me do live. Sfollim bre live që shto zbojmë, a ja kisha kur I një në kafe të full, thom, ku jam be që ta të komente, vadin. Se kitë folim ma loj, ma bët na jem, ma bët na jem. Ti a ki komente në Instagram, a ke qëllë Instagram, a? Jo, jo, ti tërshka, jo më hita shë qëllë fan page. Fanpage, qa fanpage? Po, me asë, fanpage, koltër. A, fanpage? Po, se po du asë amlejës mi I e kjo smet me të mamë. Edhe të ja? Qështë e leone, po kishë është një jam henën, që me bojë o mirë, veç une, kur po shkojnë kafe, veç vetë të piqaj. Elhamia shkoj, Sadiki shkoj. Edhe të? Po, shazët e koltër, pëse, urona, Arben Vitia, për parima, së ti marrë vesh. Jo, shëzët e koltër edhe së shkoj më me... Po shtë të të folë shumë, a përshet tani po të qesin ty në TikTok-a, mësje premtimet më dhoja. Rëke, ma vijavë një denë, a e njëte.
Idejnë që të këmë thonë në kolëtër, po du me bo teleferik edhe ka stadione, ato me bo një liqeje, me të rshit me soja, e me të këmë. Po të ka një ota. E, po që ta s'pa bo miqke. S'pa bo miqke, po dhe këmë janis me bo të folmën me kode kolëtër, mo pa madhon kodin me njerëz nuk foli, për shamë. Se po të deshifrojna. Po, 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 moca zez, unë ja bëj 3-2-1, a bëdhen, i bojmë do kode se po mi marim foret, shko njëre bohet shpi me ide tafjarit. Ta fjara e vakcinu? Po, i kom vakcinu, i kom orë të dyat, kolë, se i pota të dyat. Smer shavesh e koltër. Edhe valoj, e vesë po bëjke. Së po bëjke se më konë, se Ministria Shëndetësisë konstante lo 2000 infektum aty vesh me në rajtë. Se po thu? Se qajo tu ta koltër, po të shtin ty, hëgjëm, mi pështy kam, shëzote që ashtë më kanë shtimu. A ma shumë mire ki, që ko që apojnë a i gare me ty, po mire ki në gjithë. Se një aplot njerës, që s'ka pranu më vakcionu, kur jo në rritë rastet edhe numrit të vdekurve, që po më vjen shumë keq edhe i shprejnë gushlimet e mija, gjithë atyre familjarve dhe atyre që janë duke u shëruash edhe në shpejt. Momentin që pëshojnë këto raste, pëshkojnë tërë më vakcionu, krej. Tuta, tuta kolëtër, se në panatut. Tuta, se brenash qiptarë gjithë panatut, dhe që shumë kuptojna. Erdhën si vjetë gërbeqarë dhe kalëzot, lafe muhabet, thike, njonë në Gjermëni, veç një herë ka thonë Merkelim, shëllën në 80 më shëllën. Kërë s'ka gudzu me livrit? Thash posh dine i mund me të parën më rëdvesha. Tha po, a i dhe njerë kalëzot, thash qysh me të parën, një herë jo tha dhe më, po, thash, ue, milet, thash për mësysh, jo s'ko kemi një. Tena. Ja, tena, pa u bo, Gjeroldi, ta një kolëtër që është të vëllohi. I kanë bo, mëse merë vaksinën, për të kur dje zori, tani, shkova aty, u kapësha me ato, në pëse s'ja me registrum? S'i registrum, registrum, u apo leti shkon kolëtër. Shë, zote se më bëshë. As mu vëlla, dyja ti ko marë, as su më kanë mundu, as... Ma që fartë, për të ku pëm del qipi, për të ku pëm del, së del ke kur gjohet. Qipin telefon? Po, tybe, po, u e kolëtër që të më kalëzoj, Elhamia 5 qipa, tha i kanë qëta telefona. E, na të të pi qipa, ja qipin tash në tosh për t'avlojnë për duhet. Spo dinxha, shumë mire kish bo Shpend Ahmetin një status, nëse nuk jom gabem Shpend Ahmetit që po gabej për mirësomni. E hanë së gjukun, shqiptari që dhe të zdi në që akonë të vaksinën se mërë, se dhe të zdi që akonë të. Po valohi! Ti ma domë se së gjukë, së mënë kur gjofi. Për ndryshë sot kom hungër së gjokë të qështë. Pas bo mirë, pas bo mirë. Edhe kolë të peke po, e ka përcim autostradën, ashtu hekrat. Bam, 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 bam. Edhe të një thështë, jasë po du Pfizer-un, e po du AstraZeneca-s. Mos të rezikaj. E du jetën fërë. E du jetën fërë. Marve me thonë se që sa e dho për dy shlojfa e dho jetën. Për që ashtu kolë të, e që kjo po du me thonë, se dullim te pola. Instagrama, Facebooka, i nga bu eksperta kejtë kolë. Blogera, apo më përcil mu të afjarë se ko gjemë aktive në Instagram? Po, i stastore, ti përcil i kejtë, po, valoh, i kolëtër, unë e zdok në. Me ma bo follow aty ka e trinami kushnica me tri oja në fund, se ju i dhnona dhe shikuzve. Ja, ti si në dërë për asë followa, i kishe një nami, kur ti kumë po kolëtër, dhe ishe, o, të afjara i bëjnë e herë, shka që një e kësa me marë për mas kejtë që ta, me mi e thonë, qiknej, va, kolëtër, ti këshyri storje, për ti ki shumë atë gjenë, sta që të afjari jesë. E valas, po të shumë të afjari. Po, dhe i ki atë 3-4.000 vetë, të kur të shef, ku me gjithë të afjari. Kur është afjari 30.000 jënë bo, të afjari. Po, dhe 30.000, po, sa për qka storja? Po, dhe 30.000. 30.000, po, kokë, që dhe veç një ditë. Qfar marketingu i mirë, ku ka fak me bo për vete, ka e gjithë të folë për tjetë. Po, dhe gjithë të folë për tjetë. Ti që i kere e kolëtër, ty të kohë hije, kur për më qesë, kur për në qesë, si njëve pjallë. Jo, beqa keni jo që s'ju kohë hije, ta pjallë. Ja, kolëtër, po... Bashë më pëlqenë, pak edhe kur jënë më shumë me ebë një këshilë, në akrejt nuk i dina në atrit, more. Me ebë një këshilë, me thonë, që ta hanë më nxezë, hanë mjallë të pi qajin, gjelë bërt, një këshirë me jepë, nuk është Instagrami veç me këqyrë. Ani do që nuk qesin foto askur, gjë mdogën si këse bi këqyrë sa. Po, përsi e se me i, a vishë të këqyrë gjinë. Po, vishë të këqyrë, të pash në Instagram, se a ki Instagrama. Po, ko, ko, po, ko, po, së qësë foto, ko, vishë këqyrë, që apo. Qësë qëtë foto, më sa qëllë heqë. Që të ndoj diçka me neve, po qështë kem qef? Unë e po të kalëzoj ty se s'kom qef më qëllë, i kom një, se unë e bula është të bëdoj, 7 Instagrama, i kom, po i kom me emra fake. Fake, hikë shirë. Alla i le, alla, vesh komentet shia më sjebre ta fjarë. Kësh, u e me më pati mund komentet së nje, Bruce Lee-ja jo. U e ta bëj kështu, adikush jo, mune mëse vitë, atë kërë që hitë. Valla njerë, më karë një komend, diçka
diqysh më dëkë si shprejhjet e tua, mori meqk. Jo, asë jo. Ja, kortër, me femna, jena ma, jena bohe, kukuzë. Pa vallahi, pa. Për femnat, më stingu që në femnat, se të... Së me thonë që thaj hoxha. Që thaj hoxha? Që thamë shëllit e kuzhina. Ma me thonë se kër dollën grot pi kuzhinës, na u bënëm shtetë. Tjetë që në grot kuzhinë, na pët kalëzaj... Pas mu trashim. Vallohi, pët kalëzaj se dija e kishmi posa dhe qitë shtetë. Tani, s'pa bëse me femna që t'ina bua, ahu, vallohi, dhe na ka dollë një zoj keq. Kjo nuk bën hiç. Jo, bësë sjeni ashtu ta. Po, s'jem dhe, s'jem kontër, po dhe... Jo, bësë mirë, se jo s'ko, se shqiptor. Valoj, edhe jo femnat, po keni drejt edhe me na përgjës. Veç, keni qef ka pak mi umor me të mirë, di që isha den... A po foli ferë, gjdo moshku në Kosovë është pak fajtor me do sene që po ndodhe. Jo, jo, s'ko. Valohi, po. Jo, jo, s'ko, diskute. Ane, dolmi në lofe tofki, se tani, gjithë po dolmi, po... Kejt jena ka pak fajtor. Ta fjarë, po të kërkoj falje, se i na kohën gjerim, të bjullë emisionin, se me të me përvazhdojmë bisedë, se më tisë pas nga po. Qëtë mantil, kuj mori? Fustonin mango mëre. Qysh mëre, po... Ma ke hub mantil. Mango, e i qëfar koleksione këshim pru për ndryshe uftaj gjithë dhe në mango, në albi malë që kesh. A më lojnë me hikot? Jo, që të lojnë ta fjarë, po kanë me dvesh, veç aty ka veç për grot isha, s'ka për tjemë. A, një ta fjetë si jam arë. Jam arë jetë njëtë, një fustat njëjtë. Po valojve që të roshtë në zënë, të po jam më në më të dhe. Ko më stanin në kodë. Po, kry më abete, edhe vaksinën e kom tash. A ki, o lëllë se po du me bu më abet. Mi së dashur, kështu jërë dhe fundi një emision dhe ti fajnë nga zemra që ishit me neve e dirin takimin tonë të radës. Respektoni gratë, respektoni vajzat, dujeni një një tjetërin, si sot jena nesër nuk jena, letë nga jetë një fjallë mirë, një kujtemi mirë nga njëri tjetëri. Mirë bitëshit. Mirë jo tho, se po shkojmë këllëtër. Dhe pa përshet.